që të pëlqen në politik? Që të frymëzon në politik? Natyrisht, kur studiojnë dhe lexojnë, gjithmonë ka figura që... Pjas në Shqipëri dhe Kosovë, në këtë ka shumë figura që ti e gjenë mund tjetë edhe Maqedoni e Veriut, mund tjetë edhe Malizi, kudo ku është shqiptare. Po kudo e kurdo për ata që mundohen që ta bëjnë një tesën për neve në këto vende shqiptare më të mirë. Kush do qoftë? Kush për shumë? Po shini që po refuzoj të përgjigje. Gjithë Osmani pëlqejet shumë. Edhe të pakten edhe nga vajzat, edhe nga gratë në Kosovë. Çdo grua. Qëtë si një loj modeli, shumë i mirë. Çdo grua që ka bërë të pakten diçka për gratë, për shkak se me gjithë respektin për burrat, mirë po kam pas një hapësirë më të madhe historikisht për përfaqësim, i vlerësoj shumë gratë që bëjnë diçka për politikën, e shumë më shumë i vlerësoj ato gratë që përveç që bëjnë për vete, bëjnë edhe për të trasuar rrugën grave të tjera, e vajzave si unë që deri nesër të jemi përfaqësuese, Vjosa natyrisht ka qenë model i mirë. Jo grave do sa për kuota. Ne kur të pyesim për shembull për një figurë, nuk e kemi që ti duhet jesh simpatizante e një politike apo e një partie të saktuar, por flas si një figurë në mënyrën se si në leadership, pra në mënyrën se si sillet me popull, duke studiuar politikisht, ë? Pra mund mos jetë fare preferenca jote ajo parti apo ajo ai drejtim politik. Po si një figurë, domethënë që ti thua ditë sillet mirë me publikun, e një politikën. Ka karizmën. Ka karizmën. Pra, ne elementet e një. Ne në Kosovë dhe në Shqipëri zakonisht quhemi për politikanë që e marrin atë podiumin sa herë që dalin diku, e kemi një kryeministër shqiptar, edhe kemi një kryeministër të Kosovës, që kudo që shkojnë kanë arritur që mi marr zemrat edhe të europianëve dhe të ndërkombëtarëve dhe kush më shumë si pasteje, Albin Kurti apo Gjirava? Të dytë bashk si rrugën e kombit mund të na bëjnë edhe Shqipërinë e madhe shumë të ndritur për ndërkombëtarët, një vend që e vendosin në hartë. Ne jemi në hartë, por ta vendosim edhe aspirojmë. Ta vendosim një pikë për botën, ta vendosim si për Shqipërinë, për turizëm, ashtu edhe për Kosovën, për zhvillimin ekonomik e gjithçka tjetër. Vetëm të bëjnë këta punë të mira dhe të gjithë do t'jenë modeli im për ti të i kaluar një ditë. Po bëjnë këta punë të mira, pastaj s'do ketë radhë për të rinë që të futën politikë. Do t'ketë, se s'mund t'i mbajnë gjithmonë mandatë.